tani do të kemi një paraqitje të Akademia e Arteve Marciale apo Arteve Luftarake Prishtina, disiplina taekwondo. Që s'ka pa përndodh për të parë në herën për sot? Vishë, kjo quhet demo, krejt, kjo është një demonstrim i aftësive të tyre, te kuando është sporti më atraktiv luftarak, nga gjitha sportet tjera dhe si i til, është sport olimpik, dhe është sporti që ka rejting shumë të matë të shumë, se qka një në gjendje në demo, nga paracisin djem nga ajo që quhet Akademia Arteve Marciale, Prishtina, akademi që planifikon zhvillimin e një filmi aksion pikërisht me këto motive. Kur zakonisht ata marrin pjesë edhe qoftë si statista, qoftë si njerëz shumë të gjithë se nuk është gjë popullore dhe me kaskader. Chuck Norris e tjerë. Qëri, pa me të shizë duhet komplimentohet një skuadër e tjilë. Pa me të duhet him në analizë. Nësa prej aktorëve të Hollywoodit që merën në sportin luftarake, Chuck Norris, Steven Seagal dhe të tjerët, të gjithë i kam mësuar sportin luftarake në ushtri dhe në luftat ose të Koreas ose të Vietnamit. Sa kanë qenë në lindje. Gjithë këta njerëz, disa prej tyre kanë pasur trajner nga Korea që kanë ardhur në Kosovë, mirë po kanë entuziazëm që nuk e kanë asë në Amerikë dhe nuk e kanë shumë vende të Evropës, shua që i lirë e tyre me është të mirë të klasin një sësa. Pra ndaj komplimentet tonë, komplimentet tonë. Jam, this is my jam, to the AM, in the air, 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 come on! A një aplaus po për këtë anushtë në atje! Gjem, gjem! A një arë pikë respekt për të atje këtu! DJ Plotëril, një! Go, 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 go! A e pështi në atje këtë bashkë, come on! Go, go, go! Ai, Prishtina, një e një kodë të kitë bashkë, këmë bërë! A një aplaus bërë për atë në ushën atë një! Wow, wow! Oh, hot damn! This is my jam! In the air, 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 air. I bang my soul, the ever cry, I think I'm on. Kërkon ekuilibër t'jarë të akonshëm, kërkon balans perfekt muskujve të barkut, dhe këta djemë duke se e kanë atë, dhe, okej, e tregimi me modë,
Absolutisht. Pas sot në Wilhelm Tell, mirë po kjo është kreqje për muhabet, mirë po kordelin perfekt. Në fakt është ajo që para në pa e shojmë për sot, sepse nuk kemi pas mundësi të shojmë për nënën tjetër, nuk kemi pas të ori, se në kjo të eksistëm një akademi e tjetë. Për në për gëzimet më të rrëtë. Në kreqë të njerës në përgjësot në drume në brek djelit, në në Tartarinë, në njësa vende tjera, ka nështruar shumë. Ju ljumë djema, ju ljumë djema. Rështë absolutisht birgjën, sheshën e së një e ka rasin, për të prezentuar publiku të gjënë, në njërën të mirë të mundshme.